Një grua 45 vjeçare u gjente pa jetë në banesën e saj në qytetin e Pogradecit. Maria Markovska dyshohet se kishte ndruar jetë prej disa ditësh, ndërsa pran trupit të pajetë gruas qëndronte vajza e saj e mitur, e cila u gjet në gjendje të rëndë shëndetësore. Nën e bijë jetonin vetëm pasi krye familjari ishte ndarë nga jeta një muaj më parë. Trupi 45 vjeçares nga Maqedonia u gjet në banes pas sinjalizimit të fshinjve, të cilët nuk e kishin parë prej 2 ditësh, ndërsa vajza 9 vjeçare, e cila vua nga epilepsia, është gjetur në gjendje të rënduar si pasojë e shokut dhe mungesës së ushqimit. Kur vi këtu më thotë se po babi thon pak shumë mirë. Unë gjitha me vëmëshim të lartë, sepse ka dhe një tjetër që shkojnë, pysë do një bjerë zi dhe omirë s'ka njerë që si të temë. Drita dhe ishën dhe shojtura, më babi tha, utre, më bëm. I dhe zi brita poshtë, mora që ndesë të nëndën, edhe vinë me radhë, pas taj vinë njërë patrulla policisë. Y në brenda të parë dhe ta, sepse kishim fritë y njëmë se Allah unë arruajtë që nuk bërë. Y në brenda dhe kur pan të sezojnë, pan të shtirë të kështë mbaruar. E pamundur për të lajmëruar se çfarë po ndodhte, por edhe për të kërkuar ndihmë. Vajza kishte qëndruar pranë trupit të nënës derisa ka humbur vetëdijen. Në një momentin e për shkak fatkeqësisë të nënës vet, ka qenë në gjendje jo të mirë, e pa ushqyer, e dehidruar, e zbet, ka marrë perfuzione, vitaminoterapi, gjendja është e mirë. Trupi i pajet i gruas do t'i nënshtrohet ekspertizës për të përcaktuar shkakun e vdekjes, ndërsa brenda banesës janë gjetur edhe një sasi medikamentesh, çka ka bërë që krahas pistës për vdekje nga shkaqe natyrore, grupi hetimor të dyshoj për një vetvrasje të mundshme të 45 vjeçares.